Any got it? At her. At filloj? Atëherë të nderuara gazetare, gazetarë, të nderuara media, faleminderit që po e përcjellni këtë konferencë të lëvizjes vetëvendosje, në cilën jam bashkë me deputetën e lëvizjes vetëvendosjes Aranda Bugujevci. Javët që lam pas përmes konferencave për media, ne kemi dhënë qëndrimet tona në raport me zotimet e nënshkruara nga Hoti në Washington. Po ashtu edhe përmes kësaj konference, ne do të trajtojmë një çështje që është shumë e rëndësishme, që nga përfundimi i luftës, por asnjëherë nuk është trajtuar seriozisht apo siç duhet nga institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe në këtë drejtim, në pikën 11 të kësaj marrëveshje, thuhet: "Të dyja palët zotohen të përshpejtojnë përpjekjet që të lokalizojnë dhe të identifikojnë mbetjet e personave të humbur. Të dyja palët angazhohen që të identifikojnë dhe implementojnë zgjidhje të gjata dhe të qëndrueshme për refugjatët dhe personat e zhvendosur brenda vendit." Pra, përmes një paragrafi, barazohen të pagjeturit me ata që janë zhvendosur nga vendi. Pra, barazohen qytetarët të cilët janë vrarë zhdukur nga Serbia me ata që janë larguar nga Kosova, për çka Kosova nuk mund të mbahet përgjegjëse. Qeveria Hoti ja ka bërë gabimin më të madh historisë së Kosovës, të vërtetës për krimet e kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kryeministri Hoti, me anë të atij në nënshkrimi, është pajtuar që të fshehë të vërtetën për Serbinë për krimet që ka bërë në Kosovë. Gjatë luftës në Kosovë, Serbia, përveç vrasjeve, masakrave, dhunimeve, dëbimeve, shkatrimeve, është përgjegjëse edhe për rreth 6000 persona të pagjetur. Aktualisht, Serbia nuk i ka kthyer edhe 1623 persona dhe nuk jep informacione për ta. Të pagjeturit mbeten plag e hapur për Kosovën e familjarët që ende nuk kanë informacione për më të dashurit e tyre. Të pagjeturit asnjëherë s'kan qenë kusht, madje as tem në dialogun me Serbinë. Madje kjo qeveri e ka dëmtuar shumë kërkesën legjitime dhe të drejtë për kthimin e të pagjeturve. Kërkesat për të pagjeturit janë kërkesat që duhet të plotësohen pa kushte para çfarëdo teme tjetër. Serbia e ka për obligim këtë ndaj Kosovës. Serbia e ka obligim ndërkombëtar që të jep informacione për personat e pagjetur që i ka marrë me dhunë. Serbia duhet t'i kthej ata pa asnjë kusht, pa asnjë barazim. Pra, s'ka çka negociohet me Serbinë për këtë. Para çfarë do teme tjetër në dialogun e Brukselit, duhet të vendosen kusht të pagjeturit dhe ky kusht duhet jetë i pak kapërcyshëm. Ne kemi disa rezoluta në kuvendin e Kosovës, të cilat janë të miratuara nga kuvendi i Kosovës. Që kuptim ka vota e deputetit, që kuptim ka rezoluta që janë miratuar në guvendin e Kosovës në qovë se ato janë haruar nga qeveria aktuale. Pra, as nuk përfilën dhe as nuk zbatohen. Më tutje, përveç që është e pa drejt dhe barazohen të pagjeturit me të zhvendosurit, Kosova as njëherë, nuk ka ignoruar ose refuzuar këthimin e qytetarve që ka njetuar në Kosovë për shka këto etnisë. Gjithë këto vite s'ka pasur asnjë rast që është rrezikuar ose nuk është lejuar të jetojnë në Kosovë. Po të kishim bërë diçka të tillë, kjo do të evidentojnë raporte të shumta ndërkombëtare që bëhen për Kosovën, por jo. Për këtë Kosova nuk është kritikuar asnjëherë, pra as nga ndërkombëtarët, ata që në vazhdimsi e monitorojnë situatën në Republikën e Kosovës. Përkundrazi, ne jemi dëshmitar të asaj që çfarë ka ndodhur në vitin 2034 shkurt, ku 10 shqiptar janë vrarë, 20 shqiptar janë plagosur, 25 janë keq trajtuar, me mira janë dëbuar nga pronat e tyre. Dhe as kush s'mbahet përgjegjës për këtë. I vetmi rast që ka qenë Oliver Ivanoviçi, por ai sot nuk është gjallë sepse është vrarë. Kjo çështje s'ka pasur pse të hapet, aq më tepër të barazohen të zhdukurit me të zhvendosurit.
pse në sytë të tjerëve Kosova të shihet si një vend që mban përgjegjësi për mos lejimin e qytetarëve që të kthehen në pronat e tyre. Si nuk ju kujtua kryeministrit Hoti që të përmend diskriminimin e vazhdueshëm që u bëhet shqiptarëve që jetojnë qoftë në Preshev, qoftë në Medvegj, qoftë në Bujanoc, ku ata për ditë po terrorizohen nga Serbia, vetëm me qëllimin kryesor që të largohen nga pronat e tyre dhe nga vendi i tyre. Nëse kjo qeveri vazhdon kështu, atëherë do t'ja bëj favorin më të madh Serbisë dhe në anën tjetër gabimin më të madh historisë së Kosovës. Ju faleminderit shumë, tani po ja kaloj fjalën zonjës Bukujevci. Faleminderit Albulena, përshëndetje të ndëruar gazetar. Përveç rëndësisë së çështjes të pagjeturve në rrafshin ndërkombëtar, e sidomos në dialog, duhet të kthehemi edhe tek institucionet e vendit. Çështja e pagjeturve nuk është temë që negociohet me Serbinë. Është çështje që shteti i Kosovës duhet të ketë kërkesa specifike ndaj Serbisë dhe duhet të obligojë Serbinë të bashkëpunojë në zbardhjen e fatit të pagjeturve. Përveç çështjes së zbardhjes së fatit të pagjeturve, është pjesa tjetër tepër e rëndësishme e drejta për të ditur. E kjo nuk kupton në aspektin se çfarë ka ndodhur dhe kush e ka kryer krimin. Kjo nuk përmendet fare në fakt, edhe nëse përmendet ndonjëherë çështja e pagjeturve. Dua të marr si shembull vetëm disa nga emrat që janë tepër të rëndësishëm. Kemi rastin e Ukshin Hotit, në aspektin e civilve të zhdukur dhe të vrarë në Kosovë, kemi rastin si të zonjës Ferdonie. Por çështja për të drejtën për të ditur ndërlidhet edhe me pjesën tjetër, si rasti i fëmijës Aganit e Bajram Kelmendit e shumë të tjerë që kemi në vendin tonë. Pjesa tjetër që është më e rëndësishme është që as në nivelin ndërkombëtar e as në nivelin rajonal Kosova nuk trajtohet i barabartë, sidomos në takimet rajonale që ka Kosova rreth çështjes së pagjeturve. Ende jemi duke pritur për plotësim ndryshimin e ligjit. Përveç këtij ligji jemi të obliguar të bëjmë amandamentimin edhe ligjeve të tjera sipas kërkesave të familjarëve. Vonesat janë të panevojshme dhe duhet sillet sa më shpejt në Komisionin Parlamentar për të pagjeturit për të hecur tutje. Dua t'i përmend edhe disa elemente tjera që janë të rëndësishme, domethënë në këtë proces. Dokumentimi dhe digitalizimi të dhënave është vendimtar. Ende kemi materiale, domethënë që mbesin në institucionet të caktuara që duhet të digitalizohen. Kjo i kontribon shumë edhe punës së prokurorisë, po edhe policisë së vendit në këtë çështje. Një pjesë tjetër që është tepër me rëndësi është dhe është ngritë si çështje shumë herë nga familjarë që kur është bë verifikimi mbetje mortore në bas luftë, ka pasur familjarë ku kanë marë trupat e familjarëve tjirë për shkak që nuk ka pas identifikim për mes ADN-s dhe kjo mbetet si problematik kanë diku në fakt për mos të hecë shumë procese për para për shkak që ka pas edhe prekje të interesave të individve, dhe kjo duhet të ndryshoj, dhe shpresoj shumë që përmes komisionit, si do mos komisionit parlamentar, mundemi me arrit me ngritë si qështje. Tjetra që është me rëndësi është ngritja e stafit të komisionit qeveritar për të pagjetur, është shumë e nevojshme, duhet t'ja lecojnë punën edhe atynëv. Gjithashtu, problem tjetër që kemi në këtë drejtim edhe që është pjesë në fakt e rezolutës së fundit që kemi nxjerrë për brenda parlamentit, është çështja e marrëveshjes me Serbinë për shkëmbim të të dhënave, ku Serbia ka kësaj lloj marrëveshje me vende tjera të ish Jugosllavisë, domethënë refuzon ta ketë një marrëveshje të tillë me Kosovën. Dhe këtu duhet të ketë lobim shumë të madhë edhe përmes ndërkombëtarëve, domethënë që t'i bëhet Serbisë presion në këtë drejtim. Dhe një çështje tjetër shumë e rëndësishme që dua ta përmendi, që ndërlidhet me
trajtimin e çështjeve të pagjetura nga kjo qeverisje është që si komision parlamentar kemi dërguar kërkesë për zëvendës kryeministrin Driton Selmana. Në fakt dy herë është dorë të shkoj kërkesa, për shkak që herën e parë nuk janë përgjigj. Dhe në përgjigjen e dytë marrim shkresë ku thuhet që kjo temë është konsumuar dhe rrjedhimisht ezauruar. Përveç mos përgjegjësisë dhe obligimit që ka të raportoj në komision, është totalisht e papranueshme dhe tregon sa e kanë me rëndësi çështjen e të pagjetunve, ku familjarët edhe sot presin përgjigje për më të dashurit e tyre, dhe kjo në pas të zëvendës kryeministrit nuk është e rëndësishme, dhe më thonë që të vi të raportohet për takime që i kam pas në Washington në lidhje me çështjen e të pagjeturve. Polo, me kaq, faleminderit. Kemi kërkuar nga Ministri i Drejtësisë për themelimin e institutit për hulumtimin e krimeve të luftës, cilat janë pritjet e juaja nga ky institut, me që ka njoftu që është duke u bën grupi i ri punues. Në fakt, këtu mund të përgjigjemi të dyat, për shkak që ky grup punues është inicu gjatë kohës kur Zonja Haxhiu ka qenë Ministre e Drejtësisë. Edhe grupi punus në fakt është formua që së pari të bëhet një hulumtim për formën e themelimit të institutit. Është me rëndësi që institutit të themelohet me leqë për mes kuvendit, por që është e nevojshme të kemi format të specifik se si themelohet. Më thonë është bani grupi punus nga ekspertë. Unë kam pas një pytje parlamentare për ministrin rreth kësaj qështje. E para është që njërin dhe persona dhe më thonë që përmend që është tërhjek prej, po flasim të për Fortuna Shërmetin, që është tërhjek nga ky grupu nusë. Në fakt, në pas të informatave që i ka marrë nga jo, nuk është e vërtet, nuk është kontaktu asë njëherë që të vazhdoj të jetë pjesë e grupit punus, për shkak që ka qenë e mnume politike, në momentin dhe më thonë që ka arë qeverisja rinë, natyrisht që është dashë të tërhjekët. Tjetra që është qetësuese për mua është që në fakt ministri nuk e ka taku grupin punus ekzistues. Gjatë seancës e ka marrë një listë nga i, dhe më thonë të personave që parashihen, që ende nuk është vendosë për të qenë pjesë e grupit punus, dhe është problematike për shkak që ka një pjesë të emrave të propozum që nuk janë persona që janë ekspert të kësaj fushë. Është e kuptueshme që ata persona të jenë të përfshim në fazën tjetër, dhe më thonë pas hulumtimit, po është me rëndësi që në fakt gjatë procesit të hulumtimit të kemi ekspert që na japin, dhe më thonë, një dokument të qartë të formimit të institutit. Këdi, Albulina, do në me shtu diçka në këtë rritë. Vetëm edhe diçka përveç asaj që ta Saranda, ju e dini që Kosova ka pasur më herët institutin për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë, por që fatkeqësisht ai institut është mbyllur kinse, ose më mirë me thënë me arsyetime banale. Pra në vend që instituti të forcohej, të fuqizohej, qoftë me kapacitete njerëzore apo profesionale, sepse përbërja ati instituti ka qenë nga profesor të nderuar në Republikën e Kosovës, por që të njëtit kanë pasur nevoj për staf shtesë, sepse për dokumentimin e krimeve të luftës puna më e madhe bëhet në teren. Pra në takim me persona dhe me familjarë të cilët tregojnë për krimet që Serbia i ka kryer në Kosovë. Pra në vend të fuqizimit të institutit me leqë, si që përmendi Saranda që ka qenë edhe qëllimi i qeverisjes tonë, këta e shuan institutin, e kryuan një divizion për drejtësin tranzicionale, por që nuk ka të bëj asgjë, sepse ka dallim ndërmjet krimeve të kryera gjatë luftës dhe drejtësia pastaj tranzicionale. Dhe në këtë drejtim ka qenë prioriteti qeverisë tonë, por për shkak të ndryshimit të qeverisë, tash ne kemi parë një munges të vullnetit, si kurse edhe qeverit e kaluara me qeverin aktuale.
Përveç që nuk po përshpejtohet puna në grupin punus, gjithsesi ministri aktual është dashur që t'i zëvendësoj persona që është dashur që të zëvendësohen, gjithsesi kanë qenë dy prej tyre që është dashur të zëvendësohen, këshilltarja e kryeministrit zonja Fortuna Sheremeti dhe në anën tjetër këshilltarja ime zonja Nazlia Bala. Pra këta dy është dashur apo këto dy është dashur të zëvendësohen me këshilltar qoftë nga kryeministri apo nga ministri i drejtësisë. Dhe vetë fakti që ministri aktual nuk i ka trakuar tregon për mungesën e vullnetit për të adresuar këtë çështje që është shumë e rëndësishme. Keni parasysh, dëshmitarët po vdesin. Dëshmitarët po vdesin. Nëse do të kaloj edhe një kohë, do ta kemi shumë të vështirë që t'i dëshmojmë këto krime. Prandaj edhe instituti ka pasur për qëllim të jetë edhe në shërbim të prokurorisë speciale, sepse ne jemi jashtëzakonisht të shqetësuar me numrin e vogël të rasteve që po trajtohen nga prokuroria speciale. Por unë s'mund ta bëj vetëm prokurorinë speciale fajtore për këtë, për shkak se janë vetëm 3 prokurorë që merren edhe me krime lufte, edhe me krime apo shpërlarje të parave, krime kundër korrupsionit, edhe me terrorizëm, është e pamundshme. Përveç kësaj, keni parasysh që e kemi problematizuar edhe këtë çështje. Në Kosovë ekziston gjykimi mungesë për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Ne kemi në atë kohë si grup parlamentar, legislaturën e kaluar e kemi dërguar, domethënë këtë ndryshim fatmirësisht ka kaluar në kuvend. Ai s'po zbatohet. Si ministre e drejtësisë jam njoftuar nga prokurorët special që po kanë vështirësi në zbatim. Menjëherë kemi nisur ndryshimet në pengesa që ata i shohin për zbatimin e këtij neni. Dhe çka ka ndodhur? Në vend që ajo të shtyhet përpara tash nga qeveria aktuale, këta në momentin kur kanë ardhur në qeveri kanë tërhequr atë ndryshim, duke ja vështirësuar edhe më tutje punën prokurorisë speciale për t'i hetuar e më pas gjykatës për të gjykuar në mungesë. Dhe kjo padyshim që është e papranueshme, vetë fakti që sot ne flasim për gjykatën speciale në vazhdimsi, tregon dëmin e madh që këta njerëz ja kanë bërë Republikës së Kosovës dhe historisë tonë, sepse në vend që sot të flasim për krimet që Serbia i ka kryer në Kosovë, ne flasim për gjykatën speciale. Natyrisht që kjo është e padrejtë, por përgjegjësi për këtë mbajnë ata të cilët kanë keq qeverisur me vendin dhe asnjëherë nuk i kanë trajtuar seriozisht krimet e luftës. Nëse keni po. Po s'te isha me pyetë se a keni bërë ftesë konkretisht Gjosa Osmani që t'jetë pjesë e partisë së juaj dhe tjetra është pasi që PDK nuk e ka nënshkruar mocionin e nisur nga jo dhe pasi që DTK ka hequr vijat e kuqe me të, a do thotë se kjo është një përgatitje e tërrinë që PDK të jetë pjesë e këtij koalicioni qeverisës? Sa i përket ftesës për zonjën Osmani, natyrisht që nuk i kemi bërë ftesë që të vijë në lëvizjen vetëvendosje. Ne respektojmë qëndrimet publike të zonjës Osmani, ajo ato ka kohë që i thot publikisht dhe nuk ka diçka të re në këtë drejtim. Ne kemi bashkëpunim të mirë në kuvendin e Kosovës, qoftë në kryetari Arbien Agafsi apo shefi grupit parlamentar, pra kemi një koordinim të mirë, sidomos për çështjet që janë shumë të rëndësishme e kemi parë degradimin e qeverisë në raport me ato çështje. Sa i përket çështjes së mocionit, gjithsesi pastaj mosdhënjes së nënshkrimeve për procedim të mocionit, edhe njëherë po e përsëris sepse deklaratat publike të PDK-s janë që procedojeni më shpejt mocionin. Ata shumë mirë dinë që pa i pasur 40 nënshkrime proceduralisht është e pamundshme që të procedohet mocioni. Pra na duhen nënshkrime, i kemi bërë ftesë që të na japin ato. Dhe në anën tjetër sa i përket çështjes heqjes së vijave të kuqe, ne kemi thënë në vazhdimsi që LDK-ja e ka hequr vijat e kuqe për PDK-n ndoshta më një herë pas zgjedhjeve të tetorit. Pra, derisa ishte duke garuar, domethënë me kandidatin zonjën Osmani, i kishte vënë vijë të kuqe PDK-s, ndërsa më një herë pas ndryshoi qasja dhe ju e dini vendimin e pa drejt dhe goditjen e madhe që ja dhan vullneti qytetar me 25 mars kur zuan qeverinë më të mirë që ka pasur ndonjëherë Republika e Kosovës. Prandaj ata vit kuqe i kanë hequr moti PDK-s, por është fatkeqësi se Kosova qoftë për PDK-n, qoftë për LDK-n, qoftë për subjektet AK e të tjera është reduktuar vetëm në poste. Pra siç e keni parë, nuk flitet asgjë qoftë për çështjet programore, vetëm për poste kush do të jetë kryeministër, kush do të jetë president, por që jam shumë e bindur që vendi shumë shpejt do të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme dhe qytetarët do t'i ndëshkojnë ata të cilët bëjnë pazare të tilla. Nëse ka pyetje tjera? Faleminderit shumë, shihemi në konferencat e tjera.